dueta nisë fjallën time me shprejën e një europianistit madhë dhe një miku të posaçëm të shqiptarëve, edhe miku im, shpresoj të jenë dhe miku i ti, ai quhet Romano Prodi, dhe është nderi madh që e kemi sot mes nesh. Il fondamento dell'Europa era mettere insieme diversi paesi per costruire qualcosa di nuovo. Chiudere con la tragedia del passato, lavorare insieme, mettere le risorse in comune per costruire un futuro prospero in pace. Oggi il presente assorbe il senso del futuro e l'Europa della speranza è diventata l'Europa della paura. Besoj se Europa e frikës ka shumë pamje dhe shumë anë. Po, unë mund them se pa dyshim i kam parë vetë nga afër disa prej tyre. Dhe si shqiptar e si Ballkanas, jam ndjerë nga njëherë fort i sekëllëdisur që më është dashur ta mbroj me një zell të madh europianist, Europën e shpresës. Për ballë europiane është prej Hollande, e Anglie, të cilët Europa e frikës i bënd të dukeshin si Balkanas, apo si shqiptarë skeptik për zgjerimin e bashkimit europian. Lafi që bie kuptohet, s'kam gjë asë me holandezët, asë me anglezët, sepse europian të trëmbur ka dhe i majet më të lartat politikës, së jo pak vëndëve antare. Po shqiptarë Balkanas, shqiptarë dhe Balkanas, shpresumbur për Europën e bashkuar, ende zorë se gjenë edhe në kafenet e provincave më të humbura, ku zien ekspresi i politikës shqiptare apo balkanike, se paka shumë është e njëta gjë. I dashur profesor Prodi, sot gjë rastin t'ju them se më është dashur t'ju përgojoj shpesh në takimet e panumërta që kam bërë dhe i ditën që më në fund na e dha në ato të shkretin status të vëllit kandidat, pasaj që refuzimesh sa ja kemi dalë që dhe për numrin e refuzimeve të kemi pikpamjet ndryshme me opozitën këtu në Shqipëri. Po numri vërtet nuk ka rëndësi përderisa jemi refuzuar në fakt si askush tjetër në Europë më shumë se dy herë, dhe këtu bijem dakord dhe në opozitën. Në kërkesën tonë për të marrë një status që mbi të gjitha ka një vlerë të madhe morale për një vend si hyni. Ju kam përgojuar për të lehtësuar peshën e Europës frikës në gjykimin e bashkëfisedusëve të mi për Shqipërinë, duke ju treguar se si ju me një invencion genial ndarjen e statusit kandidat nga negociatat arritët që t'u jepni Maqedonasve dhe Shqiptarve përmes statusit pa negociata arsyen më të fort për t'i lënë më njanë armët dhe për t'u ulur në tryezën e bisedimeve që solëm më pas një marveshe historike dhe një pagjet qëndrushme, sa do me probleme ende për të zgjidhur me styre bazuar mbi atë marveshe. A i moment i historisë bashkohore të Balkanit është ndoshta një ndër më kuptim plotët për të shpjeguar forcën që t'i bërse të Europës shpresës në shpirtin dhe në imaginatën e popujve që kërkoj një pagjet qëndrushme dhe një perspektiv mirë qënje. Një status thuajse simbolik për nga përmbajtja, a i kandidatit për mbashkimin Europian, por thellësisht kuptim plot, por të ushqyer ndjenjën e lënduar të
përkatësisë europiane tek popujt ende jashtë mureve të lartë të BE-s, aq sa motivoi një fuqi nxitëse për ne shqiptarët kur e morëm, besomni, aq nxiti edhe një fuqi dyshuese për të trëmburit nga Europa e frikës kur duhet na e jepni. Më kujtohet ende, dhe besoj se të më kujtohet gjatë nga një periudhë maramëndëse takimesh dhe bisedash që filluan të ngjanin si seanca psikanalize, shpreja e shumë përsëritur në veshët e mi, nuk diskutohet që do ta merrni statusin, diskutohet vetëm kur do t'ju japim. Një formë e përsosur agonie e një vendimmarrje për cilën u ndeshën vite të tëra. Natyrisht, tërsisht për fajin tonë, nëse Bashkimin Evropian do ta marrim kështu siç është sot. Një makineri ku drejtimin e përcakton taktika, jo strategjia, kurse shpejtësinë e përcakton frika për të mos u përplasur as me ajrin, dhe jo dëshira për të mbërritur në majën e lartë që kanë treguar qysh në ditën e parë të kësaj ëndre themelusit e Europës Bashkuar. Unë jam mirënjohës organizatorit të kësaj konference, ambasadës italiane dhe posaçërisht ambasadorit Gajani, gjithnjë besnik i reputacionit ti dhe të vendit ti për mbështetjet zjarrtë të Shqipërisë dhe përpjekjes sonë drejt Europës, Universitetit të Zonjës Këshillit Mirë, profesorit Ornagi personalisht, që nuk janë kursyer në kontributin e tyre as këtë herë. Ashtu si jam shumë mirënjohës presidentit të Komisionit të Jashtëm, Senati Italian, nderuarit Pier Ferdinando Casini, për praninë e tij këtu, dhe pa dyshim njeriu me cilin fati ynë Europian na lidhin ditët më të vështira tranzicionit demokratik, atëhere kur kryeministri Romano Prodi, siç e përmendi edhe në fjalën e tij, erdhi në mort bashkë me një mision të pagëzuar Alba, Agimi, dhe prej atëre mbeti gjithmonë nxitës që Agimi të bëjë diell i fortë mbi Shqipëri. Dhe gjithë miqve të tjerë që kanë ardhur nga Italia për marrë pjesë në të konferencë. Por më lejoni t'ju përfej se do të kisha pasur shumë dëshirë që bashkë me të gjithë këtu, me cilët fatmirësisht dhe fatkeqësisht jemi komplet dakord, të ishin pranishëm dhe përfaqësues të trëmburëve nga Europa e frikës. Dhe se kanë fjalën thjesht për ata për i tyre që janë italian dhe që lavdi Zotit, po dhe falë vendosmërisë europianiste, politikanëve dhe të qytetarëve italian, pjesë më të madhe, në leadershipin e mikut ton dhe zëdhënësit të Europës Shpresës Matteo Renzi, u zbrapsën nga mesazhi i shpresës në zgjedhjet e fundit parlamentare. E kanë fjalën për gjithë ata që e kanë humbur sensin e madhështisë dhe të fuqisë frymëzuese që ka projekti i Europës Bashkuar, i cili këtu në Shqipëri dhe Ballkan ka përcaktuar jo vetëm sensin e përbashkët të drejtimit strategjik mes individësh, partish, forca shoqërore, shtetësh, që arrin të ndahen për çdo gjë. Ai sa një balon elektronike, njëri rrezikon ta qëllojë si aeroplan luftarak që i kërcënon sigurinë territoriale, duke hodhur në luftë me tjetrin, tjetri mund ta pagëzojë si shpend mitik që lajmëron mrekullinë e tetë botës, dhe të dy janë gati të hynë në një luftë për një të vërtetë që në fakt s'është asnjëra as tjetra. Por përveç sensit drejtimi strategjik, projekti Europës Shpresës ka bërë realitet balkanik, mrekullinë e një paqe rajonale që deri fare pak vite më parë, as dhe më optimistët nuk e parashihnin aq të afërt sa koha jetës tyre.
pikërisht në 100 vjetorin e luftës parë botërore, e cila shpërtheu pikërisht këtu rreth nesh në Ballkan, ku në 100 vjet rresht patëm luftra, konflikte nga më të përgjakshmet, mërira të pafundme dhe dasira të pambarimta, ky rajon po jeton vitin e parë që ka filluar pa asnjë kufi në konflikt. Për herë të parë, të gjithë liderët e rajonit janë ulur në një tryezë në Berlin, jo për të vazhduar të grindem për kufit që na ndajnë, po për të bashkuar forcat dhe energjitë për të këmbyer idet, për diskutuar mbi projektet e përbashkëta që mund ta kthejnë këtë paqe në një paqe për cilën ja vlen të jetosh, siç thoshte presidenti Kennedy. Dhe këtë paqe ja vlen ta jetojmë pikërisht për atë që kanë shtyu fort me vite tëra, me sakrificash herës të skajshme për nesë shqiptar dhe kompromisesh të hidhura që ta arrim për Europën e shpresës dhe rajonin dhe vëndin e secilit për nesh si pjesë e bashkuar Europës shpresës. Pa Europën e shpresës si aspirat e përbashkët, lumejt e pafundëm gjaku derdhur për armiqësisë në Ballkan, nuk do të këshin sjell dot sot, vitin e parë të paqes, me zgjidhje atyre që deri dje jetonin të ndarë nga gjaku i nxjerrë prej trupit tjetrit. Pa Europën e shpresës si projekt i përbashkët, as nga tresa që nisit mërkurën, në stadiumin e Beogradit si çartje huliganash, dhe që vazhdoi si përçartje politikanësh, nuk do të kishe përfunduar dot me një bisedë mes dy kryeministrave për të rivendosur datën e një takimi të munguar 68 vjet. Pa Europën e shpresës, sot dhe për ditë, ky rajon mund të plasë përsëri tamam siç e ka namin e hershëm, si fuqi baruti, ndaç për një top i futbolli, ndaç prej plagëve të shumta që zihej në trupin e tij të raskapitur nga luftrat, izolimi në përkëmbja. Nuk duhet në një imagjinatë rrallë për të parafituruar se ç'pasoje do të kishte për Europën e sotme të frikës, një Ballkan që nuk do të shihte dot, qoftë për pak kohë, Europën e shpresës në fundin e rrugës përpjekjeve të tij për integrim në Bashkimin Evropian. Një Ballkan që do të ndjehej i tepërt, i papunësuar dhe i papunësueshëm, i patardhme në mes një Europe të trëmbur nga vetvetja dhe të mbyllur ndaj tij. Një Ballkan i ndodhur mes lindjes dhe perëndimit, teksa rreket bëhet pjesë e Evropës Bashkuar, duke kthyer diversitetin e vetë të jashtëzakonshëm në forcë, dhe që ndeshet nga njëra anë me formën e përsosur të agonisë vendimarjes, SBS, lidhur me zgjerimin, dhe në anën tjetër me format agresive të epidemisë së terrorizmit islamik, apo të shkyrjes së vendeve sovrane, mund gjitur me kufit gjeografik të shtetet të NATO-s. Pas pak më pak se një muaj, më në fund të të bëhet realitet dhe një ëndër tjetër shumë e vjetër e shqiptarëve. Më në fund Shqipëria të luajë futboll me Italinë. Dhe me siguri shumë shqiptarë do të shkojnë në stadium me flamurit e tyre, madje po duan dhe me dronët e tyre, që tani më kanë filluar të shiten në supermerkatet e Gjermanisë me emrin Albanishe Drone. Dhe kushtojnë, më duket, një 5 euro. Askush nuk e di ende autorin e dronit, dhe vllai tim i ra fatkeqësia të hyjë pa bërë asgjë në listën e gjatë heronjve të rrem ballkanik. Sa shumë heronj të tillë ka prodhuar Ballkani që s'kan bërë asgjë për të qenë heronj. Po çka u ndihmë me siguri është se kush ndër ne shqiptarët e kanë thënë. Politikan, analist apo thjesht adetar i keq kuptuar me vetë vetën, do të vazhdonte
vazhdimin fatkeq të pasndeshjes së politikanëve, analistëve apo gazetarëve serb, duke bërë thirrje partijake, duke dhënë opinione publike ose shkruar lutje të sinqerta në fakt në rrjetet sociale për anullimin e vizitës sime në Beograd, gabon katërcifrisht. Anullimi i kësaj vizite në Serbi nuk do të ishte përgjigja e merituar për gjithçka të padrejtë u bë shqiptarisë dhe shqiptarëve në kryeqytetin serb. Po do të ishte ulja e pameritur e Shqipërisë dhe shqiptarëve në nivelin e një lufte deklarative shterp, me pasojë as më shumë dhe as më pak, po abortimin e procesit historik që nisi në Berlin. Cënimin me duart tona, jo më të serbe, të shëmbullit frymëzuar të Shqipërisë dhe terrorit paqëtues dhe emancipues që shqiptarët kanë marrë në rajon. Rënien e dialogu dhe të bashkëpunimit në rajon, në një shkallë prej ku jo Serbia, po Shqipëria do të ishte humësja më e madhe, si investitorja më e madhe, dhe nga ana tjetër, kontributorja më e madhe për të ushqyer Europën e frikës. Duke i dhënë Europës frikës, argumentin se këta jo vetëm janë gjendje të turren tjetrit për një ndeshje futbolli, por janë gjendje që pas ndeshjes të shkojnë mbrapsh deri në luftë në ftohtë. Pra nuk na duan. Dhe mirë e kemi që kemi frikë nga këta. Kam dëgjuar disa ndër kundërshtarët e kësaj vizite në Beograd thonë se mos anullimin e vizitës qeverisë sonja ka imponuar Brukseli. Brukseli ka imponuar shumë gjëra në Shqipëri. Po këtë jo. Nuk është as pak e vërtet. Ashtu siç nuk ka imponuar Brukseli as thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa, ashtu siç nuk na ka imponuar Brukseli as në shkrimin e marrëveshjes stabilizim asociimit, apo ashtu siç e dim shumë mirë që nuk na imponoi Brukseli, bile mezina e dha statusin e vendit kandidat. Dhe siç nuk e ka imponuar Brukseli aspiratën, projektin, rrugën e Europës së shpresës, nuk na imponon Brukseli të jemi europian dhe të sillemi si europian. Edhe kur tjerët, dhe këtu s'kam parasysh vetëm serbët në të rast që po e po, sillen si jo europian me ne. Ma di qa europianësh mund t'jemi ne, nëse rrugën e integrimit europian e shohim si një detyrë që na e kanë dhënë të tjerët, jo si një detyrim që e kemi ndaj parëve tanë, ndaj vetës sonë, ndaj fëmijëve tanë. Qa europianësh mund t'jemi ne, nëse sillemi si tillë vetëm kur të tjerët sillemi ne si europianë. Dhe jo kurdo herë që vlerat dhe parimet tona europiane duhet përcaktojnë sjelljen dhe natyrën e vendimeve tona. Çfarë europianësh mund jemi ne nëse qenia jonë europiane ndryshon lëkurë dhe qenia jonë politike ndryshon vizion dhe strategji për shkak të një ndeshje të futbolli, të një kori huliganësh apo të një klase politike matan që ka humbur mendjen në trësninë e korrit huliganëve. Askush s'nga marr mua në telefon të më thotë mos e anullo takimin me kryeministrin serb. Po pse e them këtë? Për një arsye shumë thjesht, sepse unë e marr si komplimentin më të madh për imazhin e ri që ne po japim Shqipërisë dhe për besimin që kemi krijuar te ky imazh europian pas cënimit të rënd që politika i bëri figurës vendit tonë me ca klithma nacionaliste që ishin vaj me det. Ne nuk na bën europian ose jo europian askush tjetër përveç vetvetes.
Dhe Shqipëria Europiane nuk është një fije bari një fush futbolli, që shkullet me i goditje, po një trungë, që rënjë dhe veta i ka thellë një historinë e saj. Ndërsa degët e veta më të reja i ka në gjdo mëndje, dhe në gjdo zemër shqiptare, ku do ku jeton, që rritet me Europën e shpresës, me Europën e dijes, me Europën e kulturës, me Europën e paqes dhe prosperitetit, e cila vjen nga bashkëtesa dhe nga bashkëpunimi në paqe. Shqipëria Europiane nuk është vendi ku duhet bëjmë garë dhe të shtyhemi njëri tjetrin, kush ja kërcet më fort komshiut, kur komshiut i ka ikur truri. Shqipëria Europiane është vendi ku Papa i Romës zbriti në stacionin e tij të parë në Europë dhe u prit nga europian muslimanë dhe krishterë që mbushën bulevardin pa u zbardhur akoma dita. Dhe sigurisht që Shqipëria Europiane nuk mund tjetë kur vëndi ku Europa e Bashkuar është një gjethe fiku për të fshehur burnin luftarake që ngrej krye sa her kryet marin flak. Sigurisht nuk e kam harruar që këtu kemi ardhur për partnerin strategjik me Shqipërisë dhe Italisë, dhe ju siguroj se nuk e quaj shteruar fjalën time, për këtë miqësi të shkëlqyer dhe për këtë partneritet që ambasadori mori gabimisht leje, po që në italisht i thonë imprescindibile, me aq sa thash thjesht për ndeshjen shumë miqësore që do të bëjmë me Italinë në 18 nëntor. Italia ka qenë dhe është padyshim partneri më i afërt dhe më i natyrshëm në rrugtimin tonë drejt Europës, si një destinacion brenda nesh, për vetë historinë dhe detin që ndajmë me njëri tjetrin. Italia është partneri kryesor tregtar i Shqipërisë, me thuajse gjysmën e peshës në eksporte dhe rreth 35% të peshës në importe, me diferencë ndjeshme nga të tjerë. Por për sa të afërt jemi në të vërtet, volumet nominale që qëndrojnë pas këtyre përqindjeve janë ende shumë pak. Në Shqipëri operojnë rreth 1460 supermarke italiane, me kapital italian ose kapital përbashkët, dhe me aktivitete në sektorë ndryshëm. Por këtë numër, unë se sjellë këtu për të thënë sa shumë jemi 1460, po për të thënë se sa shumë vend ka për shumë më shumë. Se pavarësisht se 1460 supermarke italiane janë më shumë dukshëm sa supermarke vendesh tjera, për atë që vërtet ne jemi për Italinë dhe Italia është për ne, janë shumë pak. Pra potenciali pashfrytëzuar i bashkëpunimit mes dy vendeve tona është jashtëzakonisht më i madh. Dhe unë besoj se ka tre aspekte kryesore që e nënvizojnë të potencial dhe që duhen parë dhe duhen ndërthurë me njëra tjetër nëse duhem ta zhvillojmë të potencial. I pari sigurisht është zgjerimi i lidhjeve marrëdhënieve ekonomike, kulturore dhe ndërqeveritare. I dyti është zhvillimi i bashkëpunimeve inovative dhe i treti është bashkëpunimi më intensiv për integrimin e Ballkanit me vetveten dhe me Europën e Bashkuar. Dhe këtu duhet të vëj një theks të fortë, pasi unë besoj që Italia ka një rol shumë më aktiv për të luajtur në këtë drejtim, duke pasur parasysh
Një vetëm kontributet që Italia ka dhënë për vendet po t'i marim veç e veç, për duke pasur parasysh dhe marrëdhëniet shumë të afërta që vendet veç e veç kanë me Italinë. Për të bërë një thyrje të lehtë, me që këtu kemi dy miq shumë të shquar, përpara rreth një viti, takova Gjani Ameliun këtu në Tiranë, ishte era e dytë që takoja në Tiranë, kemi një marrëdhënie miqësore. Herën e parë kam takuar në 91-shin, mos gabohem, apo 2-shin, kur erdhi për të bërë Amerikën, filmin e shqiptarëve që iknin në Itali. Vjet kishte ardhur për të bërë, nuk e di titullin, po filmin e italianëve që vinë për të gjetur punë në Shqipëri. Nuk e kam parë filmin, po filmi ka një të vërtet brenda. Jo se Shqipëria është bërë vendi ku italianët mund të vinë të gjithë dhe të gjejnë punë, po me siguri Shqipëria është bërë vendi ku sipërmarrë italiane mund të gjejnë gjithçka që e kërkojnë sot dhe nuk e gjejnë në Itali. Dhe besoj që edhe në këtë aspekt meriton jo formalisht një falënderim të megjithë zemërt ambasadori Gajani, i cili i ka dhënë një shtytje të madhe marrëdhënieve mes dy vendeve, pa u kushëzuar nga tronditjet politike këtu apo atje, dhe nga ndoshta momentin e caktuar shfokusimi, sidomos atje, më shumë se këtu, për këto marrëdhënie, dhe krijimi i grupit miqësisë mes parlamentarëve të Shqipërisë dhe Italisë, por edhe grupi i parlamentarëve që është ngritur për të promovuar dhe për të mbështetur investimet italiane në Shqipëri, besoj që janë një shenjë inkurajuese. Sigurisht që Massimo e ka punën më të lehtë se sa gjithë kolegët e tij, se këtu të gjithë kuptojnë italisht dhe 60% e flet italishtën, ndërkohë që ambasadorët e vendeve më të trembura nga Europa e kanë vështirë t'ia shpjegojnë në gjuhën e tyre shqiptarëve sepse e kanë frikë zgjerimin. Por për te i kësaj, besoj edhe për një arsye tjetër shumë e rëndësishme Italia sot. Sepse Italia është përfaqësuesi më i afërt dhe më rrezatues i Europës shpresës. Dhe i një Italie që sot rrezaton shpresë edhe tek ne, përveç se ndjehet e mbushur me shpresë brenda vetes, fal qeverisë së re. Ndihemi shumë afër me qeverinë e re, jo për shkak se ngjajnë dy kryeministrat, por kemi dy ministra mbrojtje e gra. Dhe kemi kuptuar më në fund se kush është mbrojtja më e mirë. Dhe besoj që kontributi i rëndësishëm që Italia ka për të dhënë lidhet ngushtësisht me kontributin që secili prej nesh në Ballkan ka për të dhënë, në mënyrë që ekonomitë e vogla dhe të ndara të rajonit të hapen dhe për sipërmarrësit e mëdhenj rajonit bëhet tërheqës, jo thjesht përmes një vendi, po përmes Shqipërisë si një pikë nisje për të shtrirë në gjithë rajonin si një ekonomi e integruar. Dhe këtu dua ta mbyll duke i kërkuar, duke shfrytzuar rastin që ta përsërisë se nuk është hera e parë që e bëj, po edhe në prani të presidentit Komisionit të Jashtëm të Senatit, po sigurisht edhe në prani të
profesor Prodit, që pavarësisht se nuk është në detyrë, besoj që pushtetin e ka më të madh se sa pushtetit e tyres, që Italia nuk mund të qëndrojë jashtë procesit të nisur në Berlin. Dhe që nëse ne presim që një vit nga konferenca e Berlinit të kemi konferencën e Vienës apo nuk e di në cilin qytet të organizohet në Austri, procesi i ndërmjetëm mos jetë një proces pa përmbajtje dhe pa bashkuftar. Dhe kush më mirë dhe më shumë si Italia, edhe në kuadrin e dorëzimit presidencës të Bashkimit Evropian, mund të jetë dëshmitare e këtij procesi, por dhe bashkullëtare në këtë proces, për vetë faktin se në të gjitha shtyllat e identifikuara në fillim procesit, në funksion të integrimit dhe të bashkëpunimit rajonal, Italia ka interesa strategjike në Shqipëri dhe në rajon, duke filluar nga energjia, duke vazhduar tek infrastrukturat, duke shkuar më tutje tek turizmi dhe tek zhvillimi i sipërmarrjeve të mesme dhe të vogla. Dhe në fund, unë besoj se një mesazh Italia në radhë parë, po dhe ata të Europës shpresës, mund të na ndihmojnë t'ia uçojmë atyre të Europës frikës. Që sot Bashkimi Evropian ka nevojë për Shqipërinë, për shqiptarët, se s'është njëta gjë, se nuk jam nga veriu i Ballkanit, po them po aq sa çka nevojë Bashkimi Ballkani dhe Shqipëria dhe shqiptarët për Bashkimin Evropian. Nëse nuk kuptohet kjo sot, nesër mund të jetë shumë vonë. Dhe historia e Europës ka treguar se kur ka triumfuar shpresa, ka triumfuar e ardhmja, kur ka triumfuar frika, kanë triumfuar çuditëra që europianët e mirë, të edukuar, por me pëlqim për të izoluar nga tjerët, asë në ëndrën më të keqe, nuk i kanë parë. Faleminderit shumë.